Protestuesit e mbledhur të mërkurën në Moskë dhe qytete tjera ruse kërkuan lirimin e udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalni dhe të burgosërve tjerë politik, si dhe fundin e udhëheqjes së presidentit rus Vladimir Putin. Tubime në shenjë solidariteti me Zotin Navalni, i cili është në grevuri dhe në gjendje të rëndë shëndetësore, po mbahen edhe në qytete tjera të botës, si në Seattle të shtetit Washington. Zyrtar të lartë amerikan po i bëjnë thirrje Moskës që menjëherë të lejoj kujdesin shëndetësor për opozitarin, një kërkesë që është përsëritur shumë herë. Më lejoni të rithëksoj se i kemi thënë qeverisë ruse, publikisht dhe privatisht, se ajo që ndodh me Zotin Navalnin ndërsa ai është në burg, është përgjegjësi e tyre. Prandaj Federata Ruse do të mbaj përgjegjësi për gjithçka që i ndodh në burg Zotit Navalni, tha Ned Price, zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit. Por Bill Browder, themeluesi i ligjeve Magnitsky, të cilat vënë në shënjestër abuzuesit e të drejtave të njeriut, i tha zërit të Amerikës se SBA nuk duhet të presë. Ajo që shoh të pakënaqshme në këtë deklaratë është se pasojat serioze duhet të fillojnë qysh tani, tha ai. Zoti Browder tha se vet Aleksej Navalni kërkoi sanksione kundër bashkëpunëtorëve të Putinit sipas ligjeve Magnitsky përpara kthimit të tij në Rusi në janar nga Gjermania, ku u shërua pas helmimit me agent nervor. Ai tha se nëse i ndodhte diçka kur të kthehej në Rusi, atëherë ja ku është lista e 35 financuesve të Putinit, sanksionojeni ata sipas ligjit Magnitsky, shtoi Zoti Browder. Të martën mjekët që mbështesin Zotin Navalni shkuan në spitalin e burgut në Vladimir, por nuk u lejuan të hyjnë dhe të takojnë udhëheqësin opozitar. Kremlini thotë se Navalni ka kujdesin e duhur mjekësor, por aktivist për të drejtat e njeriut thonë se Rusia është e obliguar me ligj të lejoj kujdes të pavarur. Kjo nuk është asgjë më shumë se sa detyrimet e Rusisë sipas traktateve që kanë nënshkruar në nënzotimet që ka bërë publikisht. Ne po i bëjmë thirrje Rusisë që të respektojë këto detyrime, tha Daniel Balson nga organizata Amnesty International në SBA. Gjatë fjalimit të tij vjetor të mërkurën, presidenti rus hodhi poshtë shqetësimet e perëndimit edhe sa i përket shtimit të pranisë ushtarake për gjatë kufirit me Ukrainën, duke thënë se askush nuk guxon të kalojë vijën në kuqe në lidhje me Rusinë. Ekspert për të drejtat e njeriut thonë se Zoti Navalni guxoi të kalojë vijën në kuqe me presidentin Putin, thjesht duke dashur të sfidonte atë në zgjedhjet presidenciale, ndërsa tani po vritet ngadalë në sytë e botës.